Ndoj se disa për aty në gjanove janë pa përvoj në, në qeverisin lokale. Kjo nuk do të thotë se uh, ata duhet të dinë më mirë se më punët e komunës, edhe po tjeshtë më i keqin pejtet dhe dhe pas kur punën një punë i dinë më mirë, por dhe këto të të vitët bëjnë pak të sinik. Se ta shkurit dhe gjëndë të premtime, fillon me qesha, është të mundshme, asë është të mundshme e dim buzjetin shumë jo, në gjishtë. Kja për ndodhë në ju ndodhë ju, po ishë një prezentimet dhe po, po qeshtë me... Thon, jam, du me thonë, jam kufizuar në komendet e mija, gara të jetë e lirë, të gjithë kanë mundësi që ta prezentojnë, për sa nuk flasin gjënat të cilat nuk janë të vërteta për komunën, atëherë mund të prezentojnë, por po të më pësni, unë mund të ashoj programin e përparimit ma shumë se sa të uranit, apo se sa të arbenit, dhe mandim u dokë që po në një rënona po tjetërën, besaj se pas balotajit do të kemi mundësi në që se shka në raund 2 që të klasim se që ka mendojmë se është më e mirë për Prishtinën. Kur jemi 8 vjetë, do në tash jo më bëdhe si, si thujem prindi për vajzën, as një nuk është i mirë për ta. Dhe për Prishtinën, pra, do këtë gjithë shka që, për që do kandidat një shka mungën, sepse është bësë pjesë e jemja. Me që që e komunën, gjithë ka projekte në vazhdimësi, dhe as një herës me thonë, i kryvat mija të të vazhdoj, po gjithë ka një ka që kështë e pasë me vazhdu edhe më tutje, por është mirë me u shkëput, pas një kohë, dhe me thonë... Ju pa si se lënë shumë dhe për dëshiruar këta që po kandidojnë, pra si përvajzën... Jo, veç se po e them ato që... Se ata për kumunin, dhe po ata për ju kritikojnë dhe pa thonë duhet marrë dikush jo, po, me në fundë komunës e punar. Ja përse du të mundru njerëzit, sepse ata ndrojnë ma shumë. Dhe une kam një rjallë të i qek tash për 8 vjetëve uh, në komunë që ato që e mendon dhe e dëshiron një gjithëherë për në një projekt të lindë. Sepse kur po i dëgjoj, po mendoj se Ata mendojnë se bugjeti është aty vetëm du të, të shpenzësh, pra veç apo dënë të se i bank të gjana, që procesi i prokurimit është shumë i letë, dhe po ashtu që nuk ke kur farë pengjese në sistemin ton politik. Prishtina me krej, si kryoqitet me qeverin gjithmon ka pas mardhenje kështu me thënë antagonistë, është gjithmon kërcenim për qeverin qëndrore, dhe kur kam qenë une në qeverisje, ka qenë sa Mustafa, i cili sa po humbi në Prishtinë, dhe ka pas edhe probleme aty, pas taj një periud, unë e kam qenë, do me thonë edhe kur kanë qenë kryministrat e tjerë, e tash se fundmi, me është edhe vetëvendosja si për i cilës, do me thonë kemi pas... Këtë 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 kontradikte në argumentimin tonë, në se përdo që dy mandate është mjaftushëm dhe duhet lërgot, në anë tjetë e përdo që ë, këta kandidatet cilët nuk e kam përvojen, se shfarët për të një komunë, janë jan realist në atë, pra i bie që do të ishte më mirë të kemi kryetar komunës të cilët qëndrojnë më gjatë se të djetë, sepse duhet kjo përvojt të cilët një pëthoni që është kyqe për të menagjuar mirë një komunë. Por, po e thënë edhe ato që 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 thash fillim, ata mund tjenë edhe më, dhe me thonë të shofin më shumë, të kene dhe vizionin, nuk është të thonë që ne i di...